Ka nisur sot punimet konferenca e 4 e infermerisë kombëtare të specialistëve. Të pranishëm ishin pedagog të Fakultetit të Mjekësisë, Infermerisë dhe student. Dekani i Fakultetit të Shkencave Mjekësore u shpreh se organizimi i kësaj konference tashmë është bërë traditë në këtë fakultet. Deklarojmë të hapur konferencën e 4 infermeristike në specialitete. Konferencë e cila nga numri është 4, do të kthehet dhe kjo një konferencë traditë e Fakultetit të Shkencave Mjekësore Teknike. Më lejoni që në emërtuaj të përshëndes rektorin e Universitetit, profesor Dr. Skënder Topi, konferencë e cila është përgatitur në kujdesin e posaçëm të tij. Përshëndes gjithashtu edhe dekanët e fakultetet e Universitetit të Elbasanit, profesor Dr. Sotir Mali, dekani i Fakultetit të Shkencave, profesor asociuar doktoresh Valentina Gjimeri, dekane e Fakultetit të Shkencave dhe Edukimit, profesoresh asociuar doktoresh Imelda Sejdini, dekane e Fakultetit Ekonomik, përshëndes gjithashtu dhe zëvendës rektorin e Universitetit, profesor Peçin Aqellari. Është tashmë viti i 4 që konferenca infermierore në specialitete zhvillohet në Fakultetin e Shkencave Mjekësore Teknike dhe këtë e dëshmon dhe pjesëmarrja juaj, pjesëmarrja edhe personaliteteve nga jashtë Shqipërisë. Kemi prezent mes nesh 2 doktoresha nga Italia, të cilat kanë ardhur posaçërisht për konferencën tonë. Fakulteti i Shkencave Mjekësore është një ndër më të kërkuarit nga studentët për të vazhduar studimet bachelor, master dhe doktoratur. Rektori i Universitetit Aleksandër Xhuvani theksoi se ky fakultet është i pari që ka një bibliotekë elektronike dhe i pari në Ballkan që ka krijuar qendrën e telemjekësisë. Siç e tha dhe profesori, ne sot hapim punimet e konferencës së 4 infermierore në specialitete. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar zoti dekan, të nderuar dekan, autoritete, studentë dhe pedagogë. Siç jeni ndjeni, Fakulteti i Shkencave Mjekësore Teknike është një ndër fakultetet më të kërkuara në universitetin tonë. Këtë nuk e them unë, por e thon të dhënat, nga i gjithë sistemi për sa i përket aplikimit dhe kërkimit të degëve që ky fakultet ka në tërësinë e tij. Të gjithë jeni ndjeni që Fakulteti i Shkencave Mjekësore Teknike, përveç sistemit bachelor, ofron dhe atë që ne themi studimet në master shkencor dhe master profesional. Kjo sot është konferenca e 4. Kur e filluam këtë aktivitet, kur e morëm këtë iniciativë si fakultet, me gjithë sakrificat e mundshme, nuk mendohesh që ky fakultet do të arrinte cilësi të tilla që ne jemi mbledhur këtë auditor të bukur sot, pranë Fakultetit të Shkencave Mjekësore, sepse kemi filluar me një godinë me 2 kate, me të gjitha vështirësitë që kishte koha. Por sot ky fakultet ofron një kampus modern me laboratore moderne, si ai i fizioterapisë, i anatomisë, i fiziologjisë, i biokimisë, i teknikës laboratorit, dhe së fundmi është fakulteti i parë në Universitetin Aleksandër Xhuvani, i cili ka në përbërjen e tij dhe një bibliotekë elektronike me 60.000 burime shkencore në 6 gjuhë të ndryshme. Është hera e parë në Ballkan, këtë themi me plot gojën, që Fakulteti i Shkencave Mjekësore ka krijuar nëpërmjet USAID-it dhe strukturat të Universitetit Aleksandër Xhuvani qendrën e telemjekësisë, e cila është një funksion prej mbi 6 muaj, e cila është në shërbim të studentëve, të stafeve akademike, të infermierëve, sot flasim për konferencë infermierore, por dhe të stafit akademik të brendshëm mjekëve dhe infermierëve. Kjo konferencë vazhdon punimet sot me disa, po të shikoni, me disa tema të rëndësishme, të cilat kanë si qëllim jo thjesht diskutimin e tyre në auditor me infermier, pedagog dhe student, por i shërben dhe asaj që ne themi secilit infermier apo specialist që punon në specialitetet ndryshme të mjekësisë, si në kirurgji, në fizioterapi,
në sëmundjet e brendshme, pranë shërbimin e patologjisë. Pra kjo do të thotë që ne nga dita në ditë të gjithë këtë mori të dhënash, materialesh të cilat do kumtohen, do diskutohen sot, të shërbejnë në jetën reale. Më pas për të pranishmit u prezantua një projekt i përgatitur nga përgjegjësia e Departamentit të Infermieristikës mbi epideminë e duhanpirjes tek të rinjt.